E kështu. Do marr telefonatën e parë. Alo. Alo. Mirë dita, zotri. Mirë dita, nga telefonon? Nga Vushtrria. Nga Vushtrria, si je? Që mirë, si je? Mirë dhe ne faleminderit. Qysh është Vushtrria? Mirë, mirë. Gëzohem. Temperaturë kogja e lartë, po mirë. Po, kogja nxehtë, sot po mirë. Kjo është vera dhe shyqyr sepse qysh e po, pam po. tu ra shi kaq shpesh, as vera as veroj ke ma që po thojnë. Më thuaj, të lutem, çfarë duhet të ndodhë? Që besa, unë e shoh, është problem me Albin Kurtin me u marrë vesh. Po? Ky njeri e çon katastrofë vendin. Ky nuk don me u marrë vesh me njerëzit e me çu këtë vend përpara që 6 vite na ka kthye mrapa shumë. Në çdo lami. Po? Dhe çfarë pret se do të ndodhë tash? Si në të gjitha. Mirë po, kë Lidhja Demokratike duhet me lyp kushte, se ky i tradhton, i tër, ka tradhtu edhe i tradhton prapë. Mm -hmm. Po me lyp kushte me shkrim. Po çfarë çfarë kushte, çfarë kushte? Kushte që me hi në qeveri, mm -hmm. me ditë sa ministra, me ditë mm -hmm. president kush, me shkrim, jo me shku me zhyt Qysh shkoi Vjosa edhe mas mrami e gjujti, sikur një, një fut, futboll. Po. Mirë, faleminderit. Pra.